Jemi, jemi këthin në studio Musafirin Përson. Musafirin Përson e kemi përsonin në, në, në Verroza. Profesor, mirë se vërdem, si janë falem dherët shumë përkohen. Mjë së gjitha. Mas një debati të zhatë së në të zhëtë shka përvesh që dialogët. Profesor, për para se më shumë të zhëtë e kjo, ndodhe i kretë një situatë, kretë e rej politike, një më më të më i ri politikë mas deklaratës e kërministët, dhe pse këtu është në të triot një opinion, që ës me kronikën. Uh, ka asosiasion, ne një dhjetë uh, thotë që të dy palët e konfirmojnë obligimin e tyre për të zbatuar uh, marveshjet e kaluara, të cilët të ngelen valide dhe të obliguashme. Uh -huh. Pra, 39 marveshje prej dy korriku 2011, uh -huh. deri me 25 gusht 2015, për dish më shumë se 4 vjetë, jenë 39 marveshje. Ta zëmë, po i dy për i tyre, marveshja për këthimin e librave katastral që s'ka ndohë sot e kësaj dite, është marveshja numër 5 në rendin kronologjik, nërka që ajo për uh, marveshja e pare parimeve, ku 6 pikat e pare jenë për asesurën e komuna me shumë një sërbe, është marveshja 16, e cila në muajnë që vjenë i mbush dhe vjetë. Okay. Pra, ka shumë marveshje, është një thes me marveshje, të cilën duhet ta trajtojmë me kujdes, dhe unë nuk e më hoj uh, një gjithë të tilë, por, naturisht që edhe kjo që farë ndodhë uh, në nenin shtatë, i referohet... Uh, uh... Ka o asacion, o është një tes me marveshje, për, për cilat i ka kundoshtu edhe konsiderot që si pasoj e kësoj kemi orë dhe rritë e marveshja orë. Si e si komentoni për së deklaruat në këministri? Me dojtë që është fjalia marënësishme, që është ta në këto 13 vitet dhe fundi, për kur ka fillu dialogu mes Kosovës dhe Serbisë dhe prej prillit të 2013. Dhe ratërështë që uh, kjo fjali e vërteton mashtrimin e madhë, të cilin ka bërë minë kurti në këto 13 vitet e fundit, duke përdor dialogun si një platform për të apërqa shëshërinë Kosovë, për të shpallë të tjera të për të thënë që nëse ajë do të hynë në dialog, i ka disa kushte dhe këto kushte janë kërkim falja Serbisë, të pa gjeturit, reformatimi, rishikimi marvesheve, ta ashtë që i pranon të gjitha, marvesheve, marvesheve, do të, të gjitha marveshet dhe do të zbaton të gjitha marveshet, dhe do të froni dialog me një format të ri, me njohje në qender, pa asociacion, dhe të gjitha këto janë dhe kjo fjali, dhe, dhe përkushtimi i i mizbatu të gjitha marveshet, të regojnë që në fakt jam probleme dhe të ndërgjegjes. Se ne kemi në politikë, për të saj që kemë pozita apo s'kemë pozita, kemë pushtet apo jemi në opozit, kemë platformat të ndryshme eh, politike, jemi të dëshprun dhe jemi të përmbushur, kemi suksese apo i shërbim eh, në nësësim arim qëtëtarve. Në fund të ditës, disa tema në politikë janë tema dhe të, të ndërgjegjes individuale. Do dhe më dhejtë që është një fjali këthejs. Siku se kjo fjali të thuhi para vitesh, e, situata? Situata, njojnë, situata... dhe vitësh, Cëla kështë me si në situata? Situata, situata dhe së da kështë me pas një marveshët të orit. U me që së kështë pas fare nevoj për me pas një marveshët të orit. Sigurisht e kështë me pas një dialogit cili do të përfondojnë të me njohjet të ndërselt, se ka pasi kontekst komplet jetër. A, a sot jemi në këtë situatë, në ashtë dhe keme në matlet, cilat cilat të jenë garancë, atyve dhe këtë shenë minister i punët jashtë? I, që po duhet them është, jo për shkakt fjalis, po duhet them që para viti 2017, në perendim dhe para luftës në Ukrajin, ka pas një situatë në dërkomtare, matë favorshme për Kosovën, me rrit një marveshe për njohet të ndërsel, se sa në vitin 2023. Serbia ka qenë me gachme që të bëni gjëtë të tilë, dhe bashkimi Evropian ka qenë me i qartë, me i përkushtuar që të arim një marveshe obligative ligjore, dhe unë nuk jam i vetëmi cili mund të konstatojnë, mund të konstatojnë disa kryministrat e cilët kanë qenë në pozitën e kryministrit. Gjatë këtyre viteve të fundit, mund të konstatojnë disa njështë të cilët kanë qënë kyqo në dialog. Dhe unë me dhe që atë shansë e kemë hubë në dërtjerash edhe për shka këtë polarizimeve të mrençme, edhe për shka këtë debateve të mrençme, edhe për shka këtë dhunës e cilë është përdojnë në kuvend Kosovës, edhe për shka këtë uh, botkotimit që patë kryuar që asociacioni do tjetë një Republika uh, Serbska në Kosovë, që do të shkatron funksionalitetin e shtetit e Kosovës dhe nëse në atë ko do të kështë një sjele ma racionale, do të kështë një opozite cila balafetëshojtë një kritike, po cila nuk është të dhënshme, se si kanë qënë të dhënshme Zoti Kurti dhe antartëve dhe vendosis. Pikrish pikri në asantë të ku po flasmi, ndoshtë asociacioni kështë danë rezultatet, efektet, efektet e para, dhe ku kemë përfundu tash, është që kemi ma shumë sësë asociacionë. Qa edhe... është e pasuar, të kemi edhe? Qa kemi vetë menazimin e kemi asacionë, ta është, është e pasuartë, pika dhe të është e qështja vetë menazimin. Vetë menazimin dhe ta kemi veriju në asacion komunat e jugut, apo si u shkuan kjo edhe vetë menazim edhe asacion, që kjo është e pasuartë, ashtë gjithë situata kërëministë e pranoj, si dhe të kemi asacion. Ta edhe asacion, edhe vetë menazim, <coughs> edhe rrua live që antikishës rëdodokse, që ka ës Uh, unë nuk duhet që ta para gjykoj, uh, para pra se që kam mund të ndodhë me një në shtatë, po i kam 4-5 idejtë të cilat i shohë si, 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 si esenciale. Uh, se pari, asociacioni vitit 2013 ka qenë një grumbullim e kolektiv i 4-5 fushave të kompetenceve të komunave, të arsimit, të shëndësis, të ekonomis, të planifikimit urban, të cilat do duhet të ushtrohen për këti asociacionit. Për më shumë asociacioni, burimin tharme e ka prej pakus se atisari, se me tha nuk është gjetje, nuk është gjetje e jonja. Dhe qka ka tash një një shtat, është ka një situatë ku flitet për të drejtat e komunitetit sërbë në Kosovë, të cilat të drejta e komunitetit sërb do duhet të kenë një nivel të përshtatshëm të duhur të vetëmenaxhimit. A kemi autonomi për sërbat sot në Kosovë me planin me marrëveshjen e orës të krimis, a, profesor. Nëse ne ndërgjojmë me vëmendje ndërkombëtar dhe çfarë na kanë thënë vendërkombëtar të jo vetëm në këto 30 vite të fundit, po edhe në këto 3 muaj të fundit me vëmendje ka dikun 15 modele të cilat Lajçaku i ka thënë të cilat janë në tavolinë. Cilat janë këto modele? ju e keni sigurisht që ju keni përshak pozicion, që ju keni pas që keni dhe informatën, po flitet për modelin e asacionit Gjerman në Belgjik, po flitet për shumë asacionit të tila, ose modelit të tila, që një farë formë e një farë autonomie, që kanë gjitha kompetenca të, të rrëve gjithë. Të gjitha këto modele të cilat janë në tavullin janë autonomi, janë autonomi teritoriale. Asociacioni dhe të drejtat e komunitetit sërbë në pakun kanë qënë të drejta dhe privilegje për serbet e cilët jetoj në Kosovë. Me fjalë tjera, ne kemi po përpjeket që të zgjidhë problemet në atë në mënyrë parciale të pjesërishme, ku ka pas në vojnë. Nëse në universitet të, ka pas një universitet të serbë në veri të, të, të Mitrovicës, ajë universitet është të drejtu prej komunës e Mitrovicës. Nëse në Graçanic ka shëtësi sekundare, aty është ba një zgjidhje ndërsa tash të ashtë, gjitha këto modelet të cilat janë e tavolinu, nuk i di se cilat elementet dhe të imare, dhe të shohme tash se si do duket vetë menajgjimi, cilat kompetenca për mbajtë dhe të ketë, janë modelet të autonomisë. Prej Tirolit Jugor, e deri në ishujt Aland në Suedi, e ndoshta edhe ndoni model të Belgjikës, janë modelet të cilat janë në në, në tabulin, dhe kjo është shësimi jo një parë që kemi në raport me marveshen e orët, se me dojtë që dilemen kërësorë që kemë pas në atë kaluarën për asociacionin, po dhe vetë vendosja për asociacionin ka qenë a mundet ta përmbysë rëndin kushtetus, a mundet ta bëjë Kosovën jo funksionale. Dhe do të shihet në negocim se sa do të dinë Zoti Kurti dhe ekipi ti që të afrën i zhidhje që nuk e damton funksionalitetin e shtetit e Kosovës. Pa po, aja, aja se që farë është, aja se që farë në nenin shtatë dhe mjëra se si aty dizajnohet raporti i këti uh, entiteti uh, me shtetën e Kosovës dhe me Serbinë, për mu përbën një shësim, shësim të malë. Profesor, marrë një shëhorit, e cënon sovranitetin e venit edhe e cënon kushtë të shmeri në venit. Na jemi ndërtu, si kemi Kosovën si shtetë përmbarë, në bipakën atë të sarit, është ndërtu në bisoazat një shtetë i shtetarë, kompetenca të shtuara për një x komunitet, apo cënot rëndi kushtetus, dhe marveshja orët e të senonë sovërën tjetë në venit. Marveshja e orët fillimish nuk është një marveshje themeluar e ndërkumtarë, si ku se në marveshjit. Pse? Pse nuk është nënshkruar, si ku se unë kam prit që të nënshkruhet në mes të dy vendeve, Lajqa ku për pohimi, po himi është njëjtë si kur në pak të oh. në me regulore, me këto kodrë të marveshe dhe në kontare. Se, se pari, pari duhet të them që marveshe parë për normalizim është në shkru. Marveshe për dritësi është në shkru. Marveshe të shumë të e në shkru. Qovë për i kryministrit Thaci, qovë për i kryministrit Mustafa, qovë për i dita Tahirit që janë parafue. Dhe me thotë drejtër, unë kam prit që marveshe ohrit për debatit që e kem pas, shka përmban teksti, prambula dhe nenet e saja, unë kam pritë që do tjetë një dokumentit cili do të nënshkruhet për dy palve dhe me atë do të mërë të formën e një marveshje të mirë fillt në dërkumtare. Unë pëndëgjoj këtë ditë jurisat e cilë thojnë që, apo la, Lajçaku thëtë që e ka fuqinë e saj obligative ligjore me që bashkimi evropianë, zëtohet që do t'a tajmë me që është integrune, me që është inkorporune procesin e integrimit Evropian. Pashkimi Evropian edhe Serbia. Po, pashkimi no, Evropian po, po. Për te i kësaj, ne do të jemi ma, ma thjesht që ta kuptojnë në gjithdo që Kosovës. Serbia e ka Kosovë në kushtutur në saj. Serbia është pies e, e sistemi ndërkomtar, në është pies e OKB-së. Kosovë është pies e njohur, pjesër është integrune në sistemin dërkomtarë. Dhe nëse do të kishtë në nëshkrim, dhe në bëgjitha nëse do të kishtë ratifikim në kuvend e Serbisë dhe në kuvend e Kosovës, për te përmbajtis, kjo dhe të ishte një marvejshë në dërkomtare, për te përmbajtis, cilën bësoj që kemë debatu, kjo dhe të ishte një marvejshë e cila do të mund të përdori, kur Kosova do të aplikon dhe pra në organizatën dërkomtare, kur do të kërkon të njohje, kur do të kërkon të të vendosë të mardhonje diplomatike, do të akishtë karakterin e saj ndërkomtar, pra daj edhe juristat të cilët folin për situatat të tila, nuk janë të njejta me këto të Kosovë, se Kosova. Ju si e konzërani, e si marveshe për sërë ndërkomtare? O në shumë ma shumë një loj, uh, marrë, një loj ujdije, një loj zotimi, uh, ku Kosova merë obligime dhe ku Serbia merë obligime, por nëse unë e interpretoj më bëgjitha... Ujdit janë obligative të... të stash, kemi hi në borse, pa marë para si usha ose zoti kurtin ose me të tjerë që vinë. Ujdit janë obligative të implementuon për së... Qka mund them, po, jo, ja, qka mund them, oshe pa dushim që është në fuqi. Pa dushim që është në fuqi. Dhe qka du duhet ta kupton gjdo qytetari Kosovës, është që kjo marveshje është në tavolinën e gjdo kërëministri, të Republikës e Kosovës. A është Albin Kurti, apo dhe tjetë të tjetë dikush tjetër në jese mas 4 vjetë. Këtë janë obligimet të cilat i ka marë Kosovë dhe jashtë këtuj në obligimeve, Kosovë nuk mund të ikë as njëherë. Do të, Se, të është valide kjo dakordonat? Kjo i di? është valide. Pse nuk nënshu, profesor Marveshja? nuk... Ta shkim, kemi, kemi interpretimit të ndryshme. Zoti Kurti po kapet argumentit dhe mos në nga vësisi, dhe të të që kjo është e mirë për Kosovën. Dhe ma po flasëm për simbolika. Nuk po flasëm për detaj, po po flasëm për simbolika. A, Se Zoti... nuk punu shumë marveshe. Zoti Kurti ka që një gashmë që ta në shkurit në 27 shkurtit. Vëqisi ka kërku që kur të në shkurit marveshe, do të të në edhe aneksi. Pra dhe kanë shku në ohërë që ti nëshkrujnë në fakt të dyja. Dhe aja se që farë ka ndodhë është që Kurti ka operu me një skenar të gabuar, që unë sotja thashtë dhe në kuvend të Kosovës, aja ka mendu që vëqi nuk do të nëshkru në barveshin. Kurti do të jeti gashëm se si ka qenë me njëse shtatë shkurë që të nëshkru në barveshëm, dhe në fakt vëqi i ka bindë të ndërmjecit që s'ka fare në për nëshkrim, dhe si pozimi, i kur ka dalë i ramë, ka dalë që është Po të thoni që kërë ministri ka shku i pa, pa pregaditëm, ka shku me lojen me shpresën se busisi do tërkisit dhe ka, një tërkisit e ti... Ka pas deklarata publike, ka pas deklarata publike dhe për atakimit të ohërit në 4-5 ditë të fundit që marveshja, që marveshën nuk do të nëshku në Serbia, që Serbia nuk është të gashme të nëshku në marveshën, që marveshën është shumë e mirë për Kosovën, që Serb do të ikin marveshës, me prashtim të zotit e Skobarit, cili ka pas një paralajmërim me sa di une ditën para se të nëshkruhet, ditën e marveshës, apo ditët para se të nëshkruhet marveshë, që mund të përfëndoj marveshëja pa në nëshkrim. Unë personalisht, kam pas informata 2-3 ditë ma herët që Vucici po insiston që mos të ketë në nëshkrim në mes të kurtit edhe Vucici. Gjëshën të kaluren, edhe Vucici ka nëshku marveshë, si se di. Se kjo, kështu, përshkakt populizmave, përshkakt konsumimit politik në brendshëm, Apo ka një ilë tjetër, profesor? I të thatë që është valide, ta shmo është valide për të dy palet, vetë da të lija. Arsyë pëse i ka bëhë vëqit që i ka thonë dhe publikisht. Për këtyre formulime banale që ati po i dhem krahu dhe dorën cilën e përdorë të djathën për në nëshkun marveshje, nuk ka mund që të alevizë që të nëshkun marveshje. Për te kësaj, unë me dhe që Kosovët do duhet të insistante që të kishtë në shkrim, Po, për të e në shkrimit që nuk është, qëtëtarët e Kosovës duhet të kuptojnë që me marveshet të ohërit, Kosova ka hymi një fazë komplet të rej, është komplet një fazë re e rej e shtëndërtimit, e përmbyllës e shtëndërtimit, dhe mënyra se si do të cilët qeveria kurtit të nda kësaj marveshe, po se si do të cilët edhe rita politikën Kosovë. Qëfar fazë ka i Kosovë, qëka do të thotë të kjo vërësar? Por e ne ka marë obligime të cilët do duhet të përmbush të cilat janë konkrete. Na përmenëm shkurt në shtatë, sa e të konë të drejtëm të komunitetit sërbë. Aty shihet edhe formalizimi i statusit të kishtës ortodokse sërbe. Nuk e dim se si duhet të duket kjo. Ne e dim që në pakun atisarit, kishtë ortodokse sërbe ka pas të drejta dhe privilegje, po jo një formalizim të këti statusit. Ta shumë se si do të jetë dialogu mes Kosovës, mes qeverisë, të Kosovës dhe kishës ortodokse, ortodokse sërbe. Cilat modele do të përdorën, cilat privilegje të drejta i kërkon kisha në këtë kët proces. Po për te i kësaj, për te i kësaj, për pa i zbaktu këtë obligimet, unë nuk me dhe që Kosovës do të hapet rruga. A që për të se do t'i, a, a, do t'i zbatojt gjitha këtë obligime, edhe pse patë më zhjithë të ndryshime të këministrë me deklaratën për e befasis pra për kësikasa që janë do t'i implementohen gjitha marveshët e kalura, A besoni se zoti Kurti do ta implementoj, ju tha të dhe vetë që është njësat jeme shpresën që nuk dhe marveshe, do të ketë marveshë, vëqishë që do të rrishët. A besoni që në momentet e fundit zoti Kurti do të rrishët nga kjo dhe amnistohet zoti Kurti në rrasë të rrishët nga implementimi marveshës? Pa vasishë se si do cilë zoti Kurti, o me që, që Kosovë do të kënë të avullim, janë obligime në dërgumtare, janë zotime të cilat identifikohen tashë e kanë vullën e Albin Kurtit, në një, një shtatë, përbozimi e, evropian, franko-gjerman, aneksi, ta shë kanë vullën e Albin Kurtit dhe kjo fasë e ka vullën e ti. Për te i për te i kësaj, ome dhe që Zoti Kurtit duhet jetë serios në këtë proces, e shohë deklaratën e ti të mbrëmshme seriose kuptimin e pozitës që ka si kryeministër, e shodhe fjarimin e ti të parë në kuvend sot që mbajti si një vendosmeri seriose, por cila do t'jenë pasojat... Cila pasojat për Kosovën... Cila ah. do t'jenë pasojat e mranqme juridike për rendin tonë kushtetus. Sa do t'abaj Kosovën shtetë jo funksional? Si mund duket kjo dizajn i ri shtetëror? Më dojtë që janë dilema cila do të apërcilin jetën politikën Kosovë, jo vëtëm dimin e së tretën, kur tash po debatojmë ne për përmbajtën. A ki vërzizë për të pjyti si banë e profesor? Për cilat? A, për që është të në rendit kushtetusë Kosovë, si do duke të renderi kushtetusë në Kosovë, sot e dy të amon funksionalitetit të shtetit, me s'ka do të balafasomi. A ki një përzizje për të Do të të, e shohat njene në shtatë vëtëm vë bazën e parë, se si mund se si mund duket. Nuk dua që të përdori kështu paralele, se me që kanë qene negociata në vjenë, e di që dhe në atë ko, neve në janë ofru në disa loj modeli në tavullin, dhe më ndajmë njëra se si atisare dhe rohani, po ne si Kosovë kemë negocu, është që kemë bërë për me ndjek një politikë pragmatike me bërë zhjidhe të cilat nuk e dëmtojnë funksionalitetin e shtetit të Kosovës. Po që ka zhoti kurti, dhe du duhet këtë parasysh në komplet procesin e dizajnimit, të vetë të komunitetit sërbë në Kosovë, të zbatimit të asosiacionit, të zbatimit të të drejtav të komunitetit sërbë, të ati kanalit të komunikimit në mes të në Kosovë dhe qeverisë të sërbisë, ka modele prej matë ka modele prej ndryshme. do të të, të në di për shamë, që fa roli ka Austria në mbrojtet të komunitetit Austriak, Gjerman, Italij e di qëfar roli ka në ishujt e Alandëve së edest dhe qëfar raporti ka këj komunitet me Finlandë, po të të ishte e pa drejt që tash përdori etiketa dhe të thamë këtë duket dizajnë me që është proces i negocimit. Por a do të jetë... Por që do të ketë problem në funksionalitetin e kërtetutës të Kosovës e sovranitetit venit me këto modelit e fundit ose në marrëshë në orë të kësar? E të shka do duhej të ndodhë në, në këtë ko, është që në ne, duhet të silën mendjet më me të mira në tavolin të cilët negocojnë për një shkat të tjilë. Edhe mendje vendore, ka një e cilët e njojnë këto procese jenë zakonisht mirë. A ka që... apsin endë, profesor? Keni, keni shpes që ka apsin endë të negociohet pas pranimit marreshës? Në frishë po, do të të kurti, ma shumë është marë me formën dhe me emrin, se si ta ashet në opinion publik, ka qenë ma shumë një lojtë teknologjie manipulimit, manovër kështu politike, që e bëjnë njëzën e politikë kë kanë probleme shqitë për mbajtin, janë isin të klasin për formën, se sa është marrë me kompetencët e mundshme që mund të ketë, që mund të ketë kjo formë e autonomisë cila mund të kryohet më randa për branda teritorit të Republikës së Kosovës. Dhe në bitë gjitha, në bitë gjitha më varet shumë se sa do të angazhoj ekspertë, vendore dhe ndërkomtar, por se sa do të kemi më shtetje uh, përendimore, dhe unë të shka për në gjoj partnere ta në Amerikanë, edhe ambasador në Hovenier, edhe zotin Eskobar, edhe të tjirë, të gjithë flasin që nuk do të ketë një Republika Serbe në Kosovë, nuk do të shkilet uh, kushtetuta Kosovës, nuk do të shkilet uh, akgjukimi i viti 2015, dhe unë mes me shpresën, që kjo të ndodhë. Sa so mund të ndodhë kjo? Me zithë në garantë të e pa po marveshën e horit, të i pa pikën 7 dhe pikën 10, profesor? është herë të thuhët. është herë të thuhët. Po një gjë doa të them që në situatat të tilat e, e, negocimit, kur më rinjë marveshjet që ke frikë që mund të agrymë rana shtetin e Kosovë, sistemin ton e, juridik, rendin ton kushtetusë, duhet këtë gjë imaginatë dhe vullnet politikë që kjo mos ndodhë. Duke qenë të vendosër që ta shtrim sovranitetin, ta rujmë integritetin teritorial, ta ushtrojmë kontrolin e mirë film në bi verë në Kosovë, si, si kërse e dini ju, do të të atje, jo vëdëm që së majtë në zhjelët e fundit, duke që nuk do të mahen edhe këto të cilat kanë qenë menduar që të mahen në prillë. Prandaj mes asaj që të ruhet tërësia teritoriale, duhet të ketë një logjikë shtetërore se si të se si të hecet përpara. Se si do duket po. Të... Profesor, për te simbolikë, por, të simbolikës, është hera parë, më marvejshët e kalume, më bëkëshyrës ose sponsorizus ka qenë si bëja, në gjitha marvejshët që më të kalume mes Kosovës e Sërbis, pa marë parasyrës e implementu ato marvejshët është tjera parë pasë përfundimet e luftës, ose pas shpallës pavarësisë vërësisë Kosovës, ku Serbia, përvecë që si është shpallën e negocim, është dhe pallën i mbiksyrë bashkë me bashkimin e Europian, kësaj Marveshe. Për te simbolike, s'ka do të të kërë në sërës në sovranitetit? Uh, më dhe që Serbia uh, ka rol duke qenë pallë Marveshes. Ajo, edhe mbiksyrë se implementim. Po ajo, ajo, ajo cila ka negocu Marveshen, ajo cila ka negocu, aneksin e zbatimit të marveshës. Dhe shqecimin që e kam me aneksin është që unë kam pritë që aneksi i marveshës në një do të ofron një plan ma operacional, ma konkret, me afate kuhore, për gjithë tekstin e marveshës. Jo dini që prambula, po dhe gjashnejnët e para, që flasin për elementës, sigur se parimet kartës o këbës, barazia shteteve, integriteti teritorial, pavrasia e shteteve, njohja dokumenteve dhe gjitha këto, antarësimi i Kosovës në organizatët të ndryshme ndërkomtare, qaset që a mund fletë Serbia në emën të shtetit të Kosovës apo jo, do të që gjë që e qartësën marveshja. A, si është rruga e antrasimit të Kosovës dhe Serbis në bashkim e Evropian, unë kam pritë që do të ketë një aneks, i cili do të jetë me gjërë, me i plot, me konkret, se sa një aneksi, i cili aneks merët vëtëm me uh, këto elemente në njërë kështu të si përfasore, thot që kjo aneks është pjesë e marveshjes, të gjithë menet e marveshjes janë vlejnë për këtë aneks, dhe pjesë a kryesore aneksit më sëndej është që ka të bëjmë në një në shtatë, se me tha thelbi aneksit, o zbatimi, zbatimi i njënit, njënit uh, shtatë. Dhe në këtë drejtim, në pikpamin Zoti Kurti do të insiston që të azbaton tërsin e marveshës dhe do të insiston që aneksit jetë sa ma operacional, po kjo mund të ndodhë nëse kjo fillimisht të shtëban në vizën e parë në raport me kërkesen e qartë Amerikane dhe Europiane se të akon asociacionit të komuna me shumit sërbet, cila, apo vetë menajgjimit, apo kryesës e cilë do të kryot në verit të vendit. Cëllat të në rëzikët nga kjo marveshe, presar? Rëziku i parë është i ato që ka diskutu në pjesën e parë bisetës, do të të sësa mund të adamton funksionalitetin e shtetit e Kosovës. A mund tjetë të jetë projekti integrimit e sërbën Kosovë, apo mund tjetë të jetë projekti dezintegrimit të tyre nga shtetit e Kosovës? Jo? A besoni si do të jetë? Por situata të tila historike mund të jetë të dyjatë. A mund tjetë të jetë të dyjatë? mund të jetë të dyjatë? po më dojnë mundohet edhe skenari par, mundohet që do të të mund tjetë një platform e mirë, e mirë fillë, për të integru komunitetin sërbë në Kosovë, duke paguni e të shmim të mirë dhe të madhë, mund tjetë një platform e cila dhe mund të dezintegrej atë pjesë të, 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 të territorit të Kosovës. Do të të mund jam të folë përvoja për voja të ndryshme ndrykomtare. Pako e atisarit në shembulin tonë, ka shërbysi një platformë për ta integru komunitetin sërbë në pushtetin lokal, në pushtetin qëndror, është krejt një shka tjetë në veri të vendit, e cila situatë, së dhe është prish prej 4-5 në të orit, kër Zotin Kurti e shkarkoj komandantën e policisë dhe u të rëhoqin sërbë nga gjitha institucionet e Kosovës. Marveshja e orit në mes të Macedonve dhe Shqiptarve, ka shërbysi një platformë e integrimit. Marveshje të cilat i ka bo kuracije me komunitetin sërb, kanë shërbysi një projekti integrimit. Ajo se këtë qa ka qenë në Bosnje, ka qenë me kundrëta, dhe ndërkuntarisht ka përvoja të përvoja të ndryshme. Me se pra me... të dilema, përësera, konzë dërënës që urdoar të i thotë jo marveshë i sohërit nga kërëministri Korti? Mendoj që a, procesi ka leviz në një rrug një kashë dhe në fund ka qenë pashmangshme. Qëfarë zoti Korti, ka bërë gabim në këto dy, dy, dy vitet e fundit, është që para dy vitet do duhet të ketë një qartësi së si të qasët dialogët. Ju këtohet, vitet 2021, aj ka forë për një kohë të gjatë që do të i rëshikon të gjitha marveshit. Sa të tha, në atë vitën që e lëshut ju, i pranon të gjitha marveshit. Por në aj kem hup një vit të plot, me debatët të shumë të në kuvent, me vizitat të, dhe takimit e Albinit në Bruxelles, duke thotë që do të rishiko gjitha marveshët, do të ketë një reset të dialogut, do të ketë një rifilim të dialogut dhe do të janë njës dialogut me format të ri. E tha dhe sot në kuvend Kosovës që formati është dialogut të ri, pu format të ri ka prëdhun një marveshë pa njohjet të ndrësjelt, që nuk është obligative ligjore, që nuk është finale, që është ndërmjetme. Do të thotë, e ka humë komplet 2021 mitën këdretim. Së dyti së dyti, së dyti, së dyti, marveshja marveshja është një marveshja është një rezultat i veprimeve të gabuara të kurtit në teren, së dhe në raport me komunitetin sërbë në veri të vendit, ajo politika e targave gjatë komplet dy minisë të dytës, dhe e diplomacisë e politikës ti tjashme pashtu të po ashtu të gabuar, marvesha është edhe një produkt i një konfrontimi brutal që ka pas me partner tanë dhe rritë një nështërim që ka ndonë në që ka ndodhë që ka ndodhë në ohër. Pra ne gjitha këto e kanë bo marveshën të pashmangshme. Po këthejmë të kuvendisë, që e patë fjalimin e kryministrit edhe të opozitës aty ma shumë patën polemika personale, se sa u kuptu gjithë shkan detaje, ose një transparentës, ose me gjitha ta një, një, një polemike sharë në bisë është një dialogët. Qa pëndohë me kuvenës, qa pëndohë me juve opozitën, profesor? Qa pëndohë se dhe me fjalimin e kërmisë, duke thy në që është kje Më Mëndoj që fjalimi i parë, kur i raportoj më, për ato se që fa ka ndohë në ohër, uh, kje një lojë zotimi prej pozitës e kërbinistrit dhe më dohë një qasje balancuar ke kogjë shumë këtë fryme në intervjisës e ti të mërënshme. Do të të që ajë më ndonë që do të respektohen të gjitha zotimet e deri ta nishme në, në dialog. Falenderoj partnerët tonë. Dhe po ta përshtypjen që po le një po kreo një ide në që në këtë situatë komplekse mund të authejtë që vendin drejtë një loj edhe pajtimit më shumë, toni në kuvend, edhe një loj konzenzusi, një loj mbirkuptimi, për teja saj që ne kemi dalim edhe shësime të mdha në, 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 në tekstin e marveshës dhe në procesin e dretane shumë. për faktin që nuk është marveshje finale, për faktin që s'ka njohi ndrësjet, për faktin që nuk është obligative ligjore, për faktin që ne një, një i gjashti kësaj marveshje, folë për një marveshje obligative ligjore, cilë do të mund të arrihet të në, në, në tarmen. Por mande i fjalimi i dytë i ti, ishte shtetatër e ti tipik, një lojtë cirki, ku realisht të hupë sensin ku vendi e Kosovës për që ka jemi mbredët. Kjo është një temë shumë serioze, o, është, një e, e o, është një proces i paqartë, është një proces i pasigurtë, ka një vendosëmerit madhe amerikane dhe europiane për ta shtyjë për para, dhe unë me ndoj që ne duhet edhe të kërkojmë logarin nga kryministri, por edhe të presëm nga i vizion, se si këto shtërëngesa të reja mund të jenë një mundësi e rejë, se si Kosova mund të gjej forcë, mund të gjej mundësi që të hecë hec për para. Dhe dyt, i dytë, më ndoj ishte një fjalim i debateve personale, ma shumë i anekdodave, ma shumë i etiketeve, ma shumë i mesajëve për TikTok, që të mërinë do një audiencë tjetër, dhe unë me dojtë që kjo nuk është në dëtyren e një kërminizrit të silët në raport me një marveshje, e cila marveshje, si ku se thashtë ma herët, është komplet një fazë e rejë për Kosovën, deshtëm apo nuk deshtëm, e dhimshme apo e mirë për Albin Kurtin, është kaptin e rejë e shtetit e Kosovës, dhe në këtë kartin të rejë, neve në vyjnë me gjithë një kuptim se si do të cilë njësi elitë politike. Ju thatë që marrë e shohorit të ka vullin e gjitha kështë që ndodhe është vullin Albin Kurtin. E kemi palën të kaliumën për situatë të saktu me Zoti Kurti, gjithë dhe ka të ndu t'i këtejet kuvendit, si për rezolutën, si për ndojnë në referendumit sërbë, si për ato të gjithë, e ka kërku një farë unitetës, një përfshurjet gjithë spektrit politikë më rrana kuvendit. Që ka nëse Zoti Kurtin kërkon pikrishtë dhe marrë e shohorit, kërkoj ratifikim në renda kuvendër e bikës ososë. A mund të kërkojt një ratifikim pa në nëshkim, edhe pësë është një zotim edhe është valid, ju ta që do tjetë një barë për se subjekt politik, për se politikan që të vjenë, edhe të bëj një farë balonë, si sigurisht të e pa dhe presion në Amerikanët gjithë të të bëhesë, që kjo vullë mështë tjetë vetëm e zotit kurti, po të tjetë e gjithë të spektrin politik. A mund kërkoj një ratifikim në kësoj marveshën kuvend, në rrasë nuk ka në shkim, profesor? E para nëse marveshët do të ishte në shkruar, prej Zotit Kurti dhe prej Vuqicin, në ne nesi deputet të opozitës, dhe duhe vërtet të menonim mështrut edhe mirë cila osila jo në politikën në raport me një, me një tekst të tjirë. Nëse marveshja dhe të kishtë një plan operacional, një aneks ma konkret, ku ne shumë edhe përfitimet e Kosovës, mendoj që a, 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 deputet e kuvernën Kosovës do të thirë në ndërgjegjën e ty nëse se, se cilën raport me këtë marveshën. Nëse marveshët do të ishte në nënshkruar, më atë marveshët do të mund të kërkohi edhe njohja e Greqis, edhe Romanis, edhe Slovakis, edhe Spanjës, edhe Qipërës. Tash nuk di se si mund të ndodhë, mund të këto vende mund të njohin Kosovës dhe ko, po nuk ka afuqin që do të kishte, Nuk di se cila do tjetë rruga ligjore. Zoti Zotikurti sot e thani fjalinë në kuvendë Kosovës, ku e përmenin shkurt ratifikimin, por nuk e ndo një kërkes e ti konkrete. Nuk di se se do të cilët Partia Demokratike Kosovës në raport me diçka të tilë, nuk di se se do të cilën subjekte tjera politike. Po për te kësaj, përmbajtja që është arrit, nuk ka nevoj për një ratifikim të tilë. Nuk e ka sjellë punën që ta siel një e cila do të duhet të ratifikohi në kuvend të Kosovës. Me një eks pasartë, në cilën përfitohen Kosova, me, me, me pasartësitë në ndryshme, cilat kam si në shpërblimet, me gjithë kitë kompromis të banë, të është arme Kosovës pas sëvaj marveshe? A mund të lasëm për një të arme të Kosovës pas marveshe së ori, të si implementimit sëvaj marveshe? Se së pari, nëse ne e kemë lezimin e drejt, që kemi hymen i fasë të me një shpesit të rejtë, do të duhe si uh, elit politike, dhe kjo i takon ma shumë zotit Kurti, sa e dhe hejgjane, në është kërministra, e është qeveria. Po, në që ka jemi në opozitë, uh, do të ta kem një loj ideje dhe menojmë disa veprime, se si do të të mbushet kjo loj boshlaku politik, i cili është kryu në Kosovë, po përdori, po përdori termin bështak politik fidan parasyjet vetëme. Nëse marveshja nuk është finale, nuk e një, ka njohin në ndërsjel, nuk e ka, nuk është obligative dhe ligjore, është ndërmjetme. Do të të nëse kemi rri qëllimin që të dujtë amë rrinim, ta është njëve në vyn një ide, një motiv, një qartësi, se si ta ripozicinojmë, se si ta ripozicinojmë Kosovën. Që ka të duhi kur të të bën, <clears throat> në pikpamën politike, të duhi mbi gjitha të ba një plan B, dhe plani B do duhet të koncentrohej në atë, a mund të marrë me këto 5 vendet e cilat nuk e ka njohë Kosovën, që të levizin që të njohë Kosovën, dhe pra pat një deklarat shumë me shpres nga sekretari Blinken, i cili ishte në një hearing në Senat, dhe kua e thatë që po punoj me këto vendet, në cilat organizata <coughs> në cilat organizatët do të mund të antasoj Kosova në Evropë dhe jashtë Evropës, a mund të marmi partneritetin për pache në NATO, dhe mund të hapët rruga e antrasimit të Kosovës në NATO, dhe të gjitha këto për i them për një arsujet të thjesht, se unë mëndoj që tema njohjes Kosovë-Sërbi, është ty një një kohë, nuk e tha me dëshirë, është ty një një kohë, kërë Sërbia dhe Kosova mund të atrasuar në bashkimë e Europian. Këmë arveshe bazike, e ka shtu njohjen, për cilën kemi folë këto dhët vitët e fundit, gjdo herë para jush dhe gjdo studi tjetër e ka shtyrë... A besën vërtet në pas antarësimit Sërbisë dhe Kosovë në bashkëshimin e Europian që më në e jelë, të marrë njohë e ndërsjel të do tjetë si kusht i të dy janë? Oh, më që kjo marveshe bazike e ka shtyrë dheri në këtë ko, mund të këtë një situatë... Pasë më mund me s'jene sigur, të parashtu se nuk ka do të për sa ka me s'jene valide kjo marveshe a marveshe... Në dhe së politikë t'jashme që do ditë është të rejë. Po, që ka thonë Helmut Shmiti, Kërë edhe në nërë kanë pytë një herë gazetarë si ju ka dhe po dje e kë tha kështu sot po thu kështu Ka dhe pytë më po më nëjë sante, se qa ku më tha dje, ku më dje. Sot dhe sot se ka ndryshu faktët, ku ndryshojnë faktët, ndryshojnë edhe, edhe opinionet. <clears throat> Por skenari dytë mund tjetë në kontekstin e fundit dhe përfundimit e luftës në Ukrajinë. Mund të kërëjohet një situatë mund të kërëjët një situatë e favorshme. Sa kemi di të ashtë vizojmë luftën Ukrajinë? Se ka pas të ashtë kemi percepcionet të të njerëzë që kërëjën në opinion në këtë vend, që gjithë qëndrimi ose insistimi i bëjesë dhe i shëbasë, ka shqenë pikrështë për shkak që është të Ukrajinët, të Ukrajinës në bëllët një problem. Edhe në bëllën këti problemit nuk është me ndu shumë në kualitetë se sa në esenci në përmbyllës si problemit. A kemi ditë, a beson të kjo të kjo pjesë e këti skenare, që është në gutë shpet e shpet, kërët një gjë e tilë, edhe sa kemi dit të ashfridzojme me luftën Ukrajin, profesor? O, më dhe që... Që uh... ju tatë, para luftës Ukrajin ka pas ka ga dëshmeri për njojë reciproke dhe vend nga Serbia në shkëmbim të uh, marës ose se njojës a sancionit. Që ka ndodhë tash? Po tash ndodhë se do thotë ka ndryshu prioritetet, se Ukrajina është kryetem, vetëm e Evropës. Ukrajina është kryetim e botës. Ne jetojmë një një botë të cila në fakt është ndonë në dy sisteme. Nuk është me rendin dërkomtari cili ka qenë për e luftës në Ukrajin. Ka një pjesë të rendin dërkomtari që është demokratik, dhe ka një pjesë të rendin dërkomtari që është autoritar, si kësë u pa me vizitën e fundit të presidentit kines në, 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 në Moskë. Pra ndaj, Kurti dhe qeveria ti, zone Osmani, e ka në komplet gamimishtë situatën në Ukrajinë, se në një kohë kur plasi lufta, unë dezë një zjarë i madha tje, këta bërë i përpjekje që të ndezën zjarë të, ndezë të vegjën në Balkan, në verit e vendit. Gjatë vitit 2022, ju dini kurti ka folë të vitin për luft. 2021, ka ardhme një ide që do të në një pak të mosulmit në mes të Serbisë dhe Kosovës, si ju kujtohet ai ideja 2019. 2022 ka folur tani kohën për luftë. Dhe në një situatë kur në, ka një luftë të madhe, ka një zjarr të madh, çka bën shtetet të mëdha? Shtetet e mëdha me përpjekje që të ndalin zjarret, zjarret e vogla. Prandaj edhe <coughs> dhe primet e ti të gabune në teren, si në mos në raport me targat, përpjekja pjekja ti përmes mes njësive speciale të policisë me zhëru sovranitetin, Mënyra se si ajë gjdo dit uh, komunikante me idejnë që është duke ekspozu Serbin para përëndimit që është për Rusë, realisht ka qënë komplet, komplet uh, strategi e abuaj. Me Mëse përmeni presidentin, që e këndë të dronë i rolin presidentës në gjithë këtë marveshën e orit? E kam përshtybin që është totali, ka qënë totalisht pa integruar në proces, nuk e di se sa i ka da detajet të Zotit Kurti, po kam përshtypin që ka qenë totalisht pa përfacune në proces, nuk ka ditë shumë detajet se që farë përndu. Ndo shta e ka një koordinim më të mirë, ndo shta ka ndi një debat më të, të plotë, por mënyra se si Zonja Osmani ditën e parë, kur u arrit aneks marveshja dhe u pranu marvesha si e tilë, dhe marvesha dhe aneksi, filloj që ta godet marveshen duke godit Sërbin, dhe që është diçka që kur ki pozit shtetërore të presidentit, të kryministrit, i ke qenë proces për fillimit, nuk nuk gëzon që, që, që ta bërë. Kërin opozit, e ki mundësin që të reseton poezi, si ku se nga nëherë opozitarët bënë, po kur të qeveris, me prosë, janë gjërat të fështira, janë gjërat të rëna, janë gjërat të interesit nacional. Dhe kam përshtypin që zë, zënë Osmani uh, ka qenë uh, ju në nivelin e dëtyrës. Profesor, kemi nërgat i dërëti minutat e fundit, i kemi pak të në ditë dhe deklaratat të hillit dhe të, të përendimit. Shtrot një pytje shumë ka pas polimikat të ndryshme dhe këtu si kush për Pse përendimi sot dhe ka i e këtë mbrojtje ndaj servisë dhe pse nuk ka endë distancimë së sankcione të servisë ndaj Rusisë vazhdojnë të hanë me dilu. është një pytje për dirësa kërkohet një standart ndaj Kosovës dhe vendeve të tjera për pozicion pëse përëndimi për kërra Sërbin. nuk ka ndë zbehje e angazhimit Amerikanë raport në raport për Kosovën, këtë duhet të këptuin qëtëtartë. Unë një personalisht ambasadorin Jeff Hovinjer, e cilë ka qenë me neve në negociata në Vienë për dy vite. Dhe nëse Jeff Hovinjer është në Kosovë dhe Joe Biden në Washington, unë i besoj Amerikës po aqë sa i kam besuar ku kam qenë në qeveri, nuk shonë do një do një zbehje të angazhimit Amerikan në raport me, me Kosovën. Qëfar po ndodhë në raport me Serbin dhe në raport me venet tjera në Balkan, është që në këtë kohë të ndare se rendit Evropian në dy pjesë, Amerikanët po përbën përpjeke që të rirështojnë të gjitha shtetet në raport me, në raport me politikat përëndimore, dhe të rrështojnë, të rrështojnë edhe, edhe vetë vet, vet Sërbinë. Sa do të vendosë ndë një herë Sërbia sankcione në raport me Rusinë, sankcione të berfelta, sënë so, se prashtoj mundësin që ndë një bankë mund të vendosin në sankcione, se prashtoj mundësin që mund të marrë ndë një vendim të vogël. Unë nuk e besoj kur. Për kundra zi, për kundra zi në Serbi ka një rikëthim të historisë, ka një rikëthim të nacionalizmit, ka një rikëthim të shovenizmit, i vëdë raport me Kosovën po në raport me malin e zi. Për desa, uh, po fasëm në ati kemi deklarat të, të, të dashqisit, pa akuzon hillin për thot po për brutalisht në punë të mranë të servisë. Ka fillu uh, pak vësisit aleatet e ti, tradicional, cilët njënë dhe për paralevancat me rusin, një kundervanje, konsideroni se si do tjetë një problemi ri tash më mbrana servisë dhe pikrish që mund të më shkaktu problemi në implementimin e kësaj së e rri rështimin e servisë me përëndimin e jo me rusinë. Tash nuk di se si dhe cilë është motivje pëse e gjithë të tjilë, që ka di une, me që kam qenë gjatë ministri, ashtu më kam pas punë me ta, Dhe mënyrës e si e kam pa profilin e daqicit në politikën sërbe, a është zë, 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 zëdhënë si pari politikës rusën në sërbi. Nëse vuqi që përpër pjekë që të leviz mes rusis dhe përëndimit, nëse vullini është një loj në, <coughs> në politikanit cili është banal pro rusë, zëdhënë si parë, autopalanti parë, alarmi parë, prorës në Serbi, është i visa daqic, dhe vëtëm nëse ka ndonjë një trysnit vërtet amerikanët që të vëndohë sankcione Serbia në raport me Rusin, apo mund të ketë tema të mbresh, apo mund të ketë ndë koordinim. Pa e se që farë doja të thëjë është frikën që ka kam është Serbet do të bëjnë për pjekit që ta rikëthej një lojndikime dhe në malë zi dhe do të në shumë prej zxedheve të cilat mahen në malë të zi në rundën e dytë tash. Po në rundën e dytë në Prill. Dhe me sa të drejten kam betë kështu i habitur me sjedhin si e partive politike shqiptare atje në rundën e parë, me që kjo partia politike Evropa Tash atje është një parti politike e cila e përfaqëson interesat e Serbis, Është një parti politike e cila është edhe kundërshtet e Kosovës dhe shqiptarët në Maltëzi duhet ta din që interesat shqiptare në Balkan mbrohen duke pasë dhe Milo Gjokanoviqi në pushtet në pozit e tje. Në rrëndin e parë ka pasë të loj mos interesimi, tërheqe, veprime taktike dhe aje se që falë punë në Maltëzi është pjesë një projekti më të gjërë se si të rikëthejnë dikimi sërmë në Balkan, edhe në raport me Bosnë në raport me Malezi, në raport me Kosovë. Në Kosovë. Profesor Sumit, kërështë tjetë, pravi që mi falë ndërru shumë për kohën e konsideratin të orë të vonat të natë, asë më qenë emision të Falë mjerit shumë për kohën, profesor. Dhe që shumë. Patriot, a kështë krejtë të e për këtë emisionit për sonë, të jorej natë mirë, zhënë mirë, anë ratë mirë, a ju lo atë akim prapë mesë. Dere nesë, natën e mirë.